Me qënë se tashmë keni një përfajsim më të lartë dhe zëri juaj sigurisht që është edhe më i rëndësishëm dhe më i fortë në kabinetin qeveritar, Zoti Gjeloshaj. Përsa i përket projekteve me Shqipërinë, do të mundoheni t'i avanconi ato, t'i çoni përpara? Po, ajo është natyrore. Ajo është natyrore, ajo është edhe siguresa jonë ele e shtetit tamë, ele e Kosovës, ele e shqiptarëve kudo që janë në rajon. Konkretisht dhe nëse mund t'jeni më konkret për këto projekte? Po, projekte dhe jo që ka është për ne më rëndësi shumë e mendojtë që është edhe për Shqipërinë, është në ndërtimi autostradës Adriatikut që i thomë që e lidh Shqipërinë dhe Malin e Zi përmes Bosnit dhe Kroacijet me Unionin Evropian, mendoj që është një projekt shumë i rëndësishëm dhe besoj që në këtë mandat të kësaj qeverie ai projekt duhet të nisin, besoj se do të vazhdojë projekti i cili është planifikuar për ndërtimin e urës mbi lumin Bona, të cilin nesër përfaqësuesi i forumit në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik normal se do ta shtyjë si projekt shumë të rëndësishëm dhe mendoj se edhe projekti i lidhjes së dy shteteve përmes sekuruave është ndër projektet shumë të rëndësishëm e unë që të jam edhe ma autentik nga vendi edhe që jetojnë nga Tuzi, aja është një ndër e këti vendit që buonat e jetë e lundrushime dhe që përmes licenit e Shkodrës dhe përmes buonat të dalim në detin Adriatik, një projekt që besoj që do të kjetë gatishmëri të të dy qeverive e ne si shqiptarë që do t'jem aty, do të shtojmë shumë që këto projekte të realizohen dhe që të lidhemi edhe me afër, edhe me shumë me mjetë Malit e Zi dhe Shqipëris, normal gjithë kohën duke lidur edhe komunat tona, me komunat në Shqipëri, duke se në gjithmonë zeri i bashkëpunimit në shtetori, që është në nivelin shumë të lartë, dhe mendoj që lëmtarmen do t'jetë, ajo vetëm se mund të rritet edhe më shumë se çka është sot.